Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, kundër të tjera do të ndiqni. Maturantët që dje dhanë provimin e gjuhës dhe letërsisë shqipe sot kanë protestuar, jo vetëm në Tiranë, por edhe në rrethe. Ata thonë se provimi ishte shumë i komplikuar dhe i ka penalizuar duke mos marrë pikët e duhura. Por hartuesit e testeve thonë se nuk ka asnjë gabim në pyetje dhe se do të rishikohet ndarja e pikëve. Ka mbërritur në aeroportin e Rinasit avioni charter me 198 turistë nga Bielorusia. Ata janë turistët e parë të organizuar që vinë në Shqipëri pas pandemisë. Ata do të pushojnë për disa ditë në një nga hotelet e Bregdetit shqiptar. Për t'i pritur në Rinas u organizua dhe një ceremoni. Projekti i ndërtimit të rrugës Kardiq-Delvin është bllokuar nga ana e Komisionit të Prokurimit Publik që nuk po shqyrton dosjen e tenderit. Të pyetur nga Top Channel për arsyet e vonesës, përfaqësuesit e këtij komisioni nuk japin një përgjigje të saktë. Sot ka një rënje të numrit të prekurve nga koronavirusi. Janë zbuluar 31 raste të reja, ndërsa një 71 vjeçar nga Durrësi humbi jetën. Komiteti i ekspertëve vlerësoi se nuk ka kthim pas, ndërsa nisja e transportit shtyhet dhe me një javë. Ndërkohë ish-ministri Leonard Solis thotë se situata u menaxhua mirë. Maturantët që dje dhanë provimin e gjuhës dhe letërsisë shqipe sot kanë protestuar jo vetëm në Tiranë, por edhe në rrethe. Ata thonë se provimi ishte shumë i komplikuar dhe i ka penalizuar duke mos marrë pikët e duhura. Në Tiranë maturantët bllokuan rrugën e Durrësit me protestën para Ministrisë së Arsimit. Ndjekim Kristi Gongon. Ky është provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë që shkaktoi zemërimin e maturantëve, të cilët pikërisht një ditë pas testimit protestuan përpara Ministrisë së Arsimit. Kërkesa që ne duam që nga plotësohen është mundësia për rivlerësim të tezës, ulja e katofit të vlerësimit dhe mos vlerësimi i pyetjeve që ishin totalisht jashtë programet. Ngarkesa për provimin ka qenë shumë fish më e lartë në krahasim me çfarë bën gjimnazi. Ishte një zhgënjim shumë i madh. Nuk e di se çfarë do ndodhi me provimet e tjera. Disa prej nesh kanë vazhduar provimin edhe jashtë orarit zyrtar, duke qenë se pyetjet ishin mjaft të ndërlikuara edhe kishin shumë fragmente, copa fragmentesh, të cilat kishin nevojë për të lexuar mbi 3 apo 4 herë për të gjendur përgjigja e pyetjes. Nuk kishte as edhe një pikë lidhje provimi me paraprovimin. Ne jemi stresuar gjithë kohë, shëndeti jonë duhet ishte primar, po jo nuk ishte. Personalisht jam nxënëse 10-s dhe di që nuk do habitem edhe po pash 5-ën, 6-ën, 7-ën, 8-ën, 9-ën, po edhe 10-ën e pres, sepse thjesht i kam rënë laps. Ne kishim i latën dhe laskushin, një nga poezitë më të vështira të laskushit, dhe ishin të dyja shumë të vështira. Ata bllokuan rrugën përpara Ministrisë së Arsimit, ndërsa me pankarta në duar i shprehën pa kënaqësitë për tezën e provimit. E duket se simboli i kësaj proteste është Shturi, personazhi i një prej pyetjeve të provimit. Provimi shënzori Qershoria kishte, domethënë, 2 tekste në gjuhë dhe 2 tekste në letërsi, domethënë një prozë dhe një poezi. Tek testi që bëm ne dje, e para nuk ishte 2 tekste, ishin vetëm situata të vogla, dhe njëra ndër situatat që mua më bëri shumë përshtypje dhe unë e mora për ofendim dhe jo vetëm unë gjithë maturantët, ka qenë turi doli me varg. Çfarë ndodhi me turin pastaj? Tani nuk besoj se duhet varet e ardhmja ime se çfarë bëri turi pastaj me varkën dhe shokët e turit bashkë me varkën. Ku mund bazohet një tezë gjuhë letërsie që ne kemi bërë 12 vjet, se çfarë do bënte turi, vetëm ai që ka bërë testin dhe Qershoria e din. Neve na u tha, bazoni te modeli Qershas. Po nuk ishte mjaftueshme, ishim pjesë të dhjetora në një pikë të Qeanit. Drejtuesja e qendrës që ka hartuar testin e provimit të maturantëve në gjuhën shqipe tha se nuk ka asnjë gabim në pyetjet e përgatitura, por zonja Rezana Vrapi tha se do të rishikohet rishpërndarja e pikëve në këtë test. Maturantët paralajmëruan për bojkot të provimit të radhës nëse Ministria e Arsimit nuk do të reagojë.
Por pas mbarimit të protestës, drejtoresha e shërbimeve arsimore Rezana Vrapi në një deklaratë për shtyp tha se kërkesa e maturantëve për mundësi rivlerësimi nuk do të plotësohet. Në lidhje me rishikimin e testit nuk shikoj asnjë arsye, pikërisht për shkak të procedurave që ne ndjekim, që nga mënyra e ndërtimit të testit deri në momentin që ne u çojmë maturantëve. Po ja u them me bindjen më të plot, testi nuk ka asnjë gabim. Nëse do të ketë një arsye pasi të bëjmë një analizë për të rishikuar pjesën e shpërndarjes së pikëve, patjetër që këto do ta bëjmë. Edhe ministri i Arsimit Besa Shahini në një reagim në Facebook u dha besim ekspertëve të provimeve, ndërsa e cilësoi protestën të nxitur nga opozita. Mosdalja e Chelsit me përgjigjet e sakta direkt pas përfundimit të provimit si në maturat e shkuara, sipas Rezana Vrapit, lidhet me variantet e tezave. Kjo për arsye sepse janë 4 variante testesh, të paktën në letërsi, sepse kanë ndryshuar nga një provim në tjetrin. Dhe vetë nxënësit nuk e kanë ditur cilin variant kanë patur. Nëse ne do të shpallim variantet e zgjidhjeve, ata mund të bëhen shumë kollaj konfuz sepse nuk e dinë në cilin variant janë. Mbas datës 18 ne do të bëjmë shpalljen e rezultateve. Atëherë, në krah të emrit të çdo maturante do të shfaqet edhe varianti që ata kanë patur. Nuk ka asgjë që ne po e mbajmë, por thjesht për të mos i bërë konfuz. Megjithatë, në 2 provimet e mbetura, ai i matematikës në 15 qershor dhe i lëndës me zgjedhje më 18 qershor, nxënësit do të kenë më shumë kohë për ta plotësuar, nga 2 orë në 2 orë e 30 minuta. Simboli protestës së maturantëve sot ishte personazhi me emrin Turi. Ky emër ishte përdorur në një nga pyetjet që u ran maturantëve në provim. Pyetja e testit "Çfarë bëri Turi" për maturantët ishte absurde. Kristi Gongo e çoi më tej analizën e këtij testi duke intervistuar një specialiste të gjuhës shqipe. Le ta ndjekim. Që në minutat e para të provimit të gjuhës shqipe dhe letërsisë, maturantët u përballën me Turin. Jo ndonjë autor veprash i njohur, por thjesht personazhi një prej 60 pyetjeve të testit. Turi hutoi maturantët. Ai vetë ishte ndjer i shqetësuar në lidhje me udhëtimin me bark, në fragmentin e zgjedhur nga artuesit e provimit, por edhe maturantët u përfshin në gjendjen emocionale të tij dhe përdorën Turin për të ironizuar provimin. Çfarë bëri Turi se na hoqi trurin? Turi shpëtoi, po ne? Ju si gjuhëtare, çfarë alternative do zgjidhnit? Çfarë do bënte Turi? Do të lexoj alternativën. Turi u hodhë të djathtë për të shmangur shkëmbin dhe gati për mbysi barkën. Turi e dinte që ai dhe miqtë e tij ishin të përgatitur për të dalë në situata të tilla, ndërkaq që u ftoti lumit vazhdoi të përplasej në anët e barkës duke bërë qull Turin dhe miqtë e tij. Tani në farë mënyrë duhet lidhet me shkëmbin, duhet lidhet me stilin. Unë do të mendoja që B-ja mund të jetë një alternativë, një shpjegimi. Gjithsesi në këtë pikë, duke përjashtuar vetëm C, 3 alternativat e tjera për mua mund të jenë një përgjigje saktë. Pra nuk ka një përgjigje të vetme të saktë. Jo, unë vetë si studiuese e gjuhës nuk gjej asnjë argument për të mbështetur dhe për të thënë, kjo është e saktë dhe 3 të tjerat janë të gabuara. Por jo vetëm alternativat janë problematike, por sipas gjuhëtares Teuta Toskës, edhe formulimi i pyetjes është i gabuar. Këtë lloj paragrafi thotë cila nga fjalitë më poshtme mund të vijojë në të njëjtin stil aksionin e nisur në paragrafin e dhënë më sipër. Fjala aksion këtu është krejtësisht e papërshtatshme. Paragrafi është duke folur për një ngjarje, për një ndodhi, për një aventurë, që janë duke bërë një grup të rinj, që janë duke rrëshqitur me kanoa, ndoshta në një lumë të rëmbyer. Testi ishte i ndarë në 2 pjesë, ku fragmenti i Turit testonte njohuritë gjuhësore. Unë them s'ka fare lidhje me njohuritë gjuhësore, sepse unë këtu nuk shikoj absolutisht asnjë lloj degë gjuhësisë, asnjë lloj disiplinë, asnjë lloj njohurie të gjuhësisë të testuar, qoftë edhe të analizës së diskursit apo të stilistikës. Ky është Top Channel. Greqia shtyu hapjen e kufirit toksor me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut deri në datën 1 korrik, pas udhëzimeve të BE-s. Nuk do të lejohen turistët deri në këtë datë, ndërsa vetëm udhëtimet e punës edhe me rinisjen e linjës ajrore Tiranë-Athinë. Ndjekim Aleksandër Markun. Në një konferencë për mediat pas ditën e së premtes, ministri grek i turizmit Haris Theoharis ka deklaruar se Greqia në bazë të udhëzimeve të Bashkimit Evropian ndryshon disa prej rregullave sa i përket hapjes së kufive toksor dhe ajror në sezonin turistik të këtij viti, që është krejtësisht i veçantë për shkak të pandemisë së koronavirusit. Midis ndryshimeve kryesore zë vend mos hapja e kufive toksor me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në datën 15 qershor siç ishte parashikuar, dhe kjo datë është shtyrë në 1 korrik.
Sipas Theoharis do të lejojnë të hyjnë në Greqi nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut vetëm persona që kryejnë udhëtime pune apo ato udhëtime që konsiderohen të pashmangshme dhe jo ata persona që duan të vinë për turizëm. E njëjti rregull përfshin dhe pasagjerët e fluturimeve ajrore drejt aeroportit të Athinës. Pra prej të hënës kur do të kryhet edhe fluturimi i parë nga Nën Teresa drejt Eleftherios Venizelos, pra Tirana-Athinë, do të lejohen vetëm personat që kryejnë këto udhëtime pune. Ministri grek nuk ka bërë me di arsyet për ndryshimin e datave të hapjes së 7 pikave kufitare me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ndërkohë që prej të hënës Greqia ka hapur kufit ajror me Italinë, Spanjën dhe Holandën, jo vetëm nëpërmjet aeroportit të Athinës, por dhe të Selanikut, ndërsa vazhdon të mbajë kufirin ajror të mbyllur për Britaninë si dhe kufit me Turqinë. Edhe për kufit detar, Greqia do të hapë portet e saj detare për lundrimet nga vendet e huaja prej datës 1 korrik. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku. Ka mbërritur në aeroportin e ri nasit avioni charter me 198 turist nga Bielorusia. Ata janë turistët e parë të organizuar që vinë në Shqipëri pas pandemisë. Ata do të pushojnë për disa ditë në një nga hotelet e Bregdetit shqiptar. Për t'i pritur në Rinas u organizua edhe një ceremoni. Ndjekim Andi Borë. Ky është charteri i parë i cili vjen në vendin tonë që pas mbylljes së kufive për shkak të nisjes së pandemisë Covid-19 në muajin mars. Nga bordi i tij zbritën 198 turistë nga Bielorusia, të cilët do të shpenzojnë disa ditë apo disa javë në vendin tonë. Vendosa të vizitoj përsërisht Shqipërinë. Kam qenë vjet këtu dhe ka plazhe fantastike. Këtë vit do të shndroj 3 javë në brigjet e Shqipërisë. Në Bielorusi nuk ka qenë shumë problem situata e Covid-19. Prandaj unë vendosa të bëj fluturimin tim të parë pas kësaj situate dhe zgjodha Shqipërinë. I pranishëm në pritjen e turistëve të parë për këtë sezon veror në vendin tonë ishte edhe ministri i turizmit dhe mjedisit, Blendi Klosi. Është një punë e madhe që kemi bërë në gjithë këto 2 muajt e pandemisë për të krijuar atmosferën, për të pritur më shumë turistë në Shqipëri, për të krijuar strukturat akomoduese, për të krijuar rregullat e menaxhimit të situatës të virusit që akoma nuk është larguar nga Shqipëria. Ardha turistëve u përshëndet edhe nga drejtori i aeroportit të Rinasit, doktor Konstantin von Alvensleben. Ne po i rindezim motorët e industrisë të turizmit sot. Në emër të aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, ju uroj mirëseardhjen e ngrohtë atyre dhe shumë turistëve të tjerë që janë duke u përgatitur të vinë dhe të vizitojnë Shqipërinë. Ndërkaq, javës së ardhshme, nga aeroporti i Rinasit pritet të nisin fluturimet e para drejt Athinës dhe Vjenës. Projekti i ndërtimit të rrugës Kardish-Delvin është bllokuar nga ana e Komisionit të Prokurimit Publik që nuk po shqyrton dosjen e tenderit. Të pyetur nga Top Channel për arsyet e vonesës, përfaqësuesit e këtij komisioni nuk japin një përgjigje të saktë. Ndërtimi i rrugës së re Kardish-Delvin po mbahet peng në një seri institucionesh. Në një pjesë të saj duhet të ndërtohet një tunel disa kilometra i gjatë për të cilin do të investoheshin mbi 20 milionë euro. Ish-drejtuesit e autoritetit shtetëror të rrugëve skualifikuan ofertuesit me më pak para për të shpallur fitues një kompani tjetër. Pas ankesave nga fituesi që u skualifikua, ai e rifitoi të drejtën, por sërish u krijua një situatë kur institucionet me arsyetime ligjore lidhur me hetimet në lidhje me parregullsitë e premtuara nuk po japin asnjë vendim. Top Channel pyeti autoritetin shtetëror të rrugëve dhe përgjigjja e tyre është se presin përfundimin e shqyrtimit të ankesave që janë paraqitur nga garuesit në Komisionin e Prokurimeve Publike. Edhe Ministria e Infrastrukturës, nga e cila varet ky autoritet, ka të njëjtin shpjegim. Top Channel ka pyetur dhe drejtuesit e Komisionit të Prokurimit Publik dhe këta të fundit, me një gjuhë shumë protokollare, nuk japin shpjegim për arsyet e vonesave. Shqyrtimi i ankimimeve për dosjen e tunelit Kardish-Delvin është proces shqyrtimi njësoj si të gjitha dosjet e tjera. Vendimi final do të merret nga Komisioni i Prokurimit Publik. Ish-drejtuesja e autoritetit shtetëror të rrugëve, Sonila Qato, u shkarkua pikërisht për këtë tender, ndërsa disa padi penale janë paraqitur në prokurori dhe zvarritja e hetimit nga ky institucion është kthyer në argument për zvarritjen e procesit dhe nisjen e punës së ndërtimit të tunelit Kardiqit. Rruga duhet të kishte përfunduar tashmë, por kompania fituese u eliminua në mënyrë të parregullt dhe mafioze.
Opozita e re ka prezantuar propozimet për ndryshimin e kushtetutës në funksion të reformës zgjedhore. Kërkesa e tyre kryesore është vendosja e listave të hapura, ndryshimi i sistemit dhe vota e emigrantëve. Por le të lidhemi tani me Elda Mengën. Përshëndetje Elda, si përfundoi mbledhja e Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore, ku bë zyrtare dhe kjo kërkesë e opozitës së re parlamentare? Të përshëndes Monika, për herë të parë opozita parlamentare ka depozituar në kuvend një kërkesë për rishikimin e kushtetutës, përkatësisht të neneve 68 dhe 64 që parashikojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe hapjen e listave. Tashmë unë kam në dorë një kopje të protokolluar në kryesinë e kuvendit, aty ku janë firmat e 29 deputetëve të opozitës parlamentare. Nga një rishikim i firmëtarëve të kësaj kërkese kam vënë re që mungon firma e zonjës Hajdari, e cila ka kërkuar fort jo vetëm në mbledhjen e Këshillit Politik, por edhe të Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ndërkohë, ky dokument i opozitës parlamentare parashikon jo vetëm ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe hapjen e listave, por edhe heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Ka pasur debate mbledhja ditës së sotme e Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore, ku opozita parlamentare ka depozituar edhe këtë kërkesë konkrete për rishikimin e kushtetutës, pasi mazhoranca ka këmbgulur sërish në mospranimin e kësaj kërkese për sa kohë nuk ka dakordsi edhe me opozitën jashtëparlamentare. Ndërkohë sa i takon edhe kërkesës që parashikon opozita parlamentare për heqjen e koalicioneve zgjedhore, Damian Gjiknuri tha se ai ende nuk është njohur zyrtarisht me një kërkesë të tillë dhe nuk mund të shprehet, edhe pse më herët Damian Gjiknuri të paktën sa i takon mendimit personal është shprehur pro heqjes së koalicioneve zgjedhore. Ky zhvillim i sotëm në fakt, Monika, ka sjellë edhe reagimin e opozitës jashtëparlamentare, e cila ka akuzuar opozitën parlamentare si patericë të mazhorancës sa i takon ndryshimeve të sistemit zgjedhor dhe heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Pra ka qenë një kërkesë e zhurmshme e opozitës parlamentare në komisionin e sotëm, por edhe në ditën e sotme, pasi drafti i plot u vu në dispozicion të mediave para ditën, ndërkohë pas dite u protokollua edhe në kryesinë e kuvendit kërkesa zyrtare e opozitës parlamentare. Ndërkohë nga ana tjetër, Elda, vijon në punën Këshilli Politik për Reformën Zgjedhore. Kur do të kalojnë në komisionet e kuvendit ndryshimet e kodit zgjedhor? Ekspertët kanë punuar fort, Monika, për të përkthyer marrëveshjen e dakordsuar mes mazhorancës dhe opozitës jashtëparlamentare në amendamente ligjore. Palët janë drejt përfundimit të punës, ndërkohë të martën pritet që të paraqitet zyrtarisht drafti dakordsuar në kryesinë e kuvendit. Por për më shumë unë ju ftoj të ndjekim kronikën e përgatitur. Javën e ardhshme drafti dakordsuar i reformës zgjedhore pritet të dorëzohet zyrtarisht kuvendit. Marrëveshja politike mes mazhorancës dhe opozitës jashtëparlamentare brenda ditës së martë duhet të jetë përkthyer plotësisht në amendamente ligjore për t'i hapur rrugë diskutimit parlamentar në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Ekspertët nuk kanë mbyllur ende amendamentet ligjore për Komisionin Qendror të Ri të Zgjedhjeve, ndërsa ka marrë zgjidhje financimi i fushatave zgjedhore. Buxheti i shtetit do të dyfishojë financime për partitë dhe tavani do të jetë në raportin 1:3, pra 3 herë më shumë se sa buxheti që do të marrin nga buxheti i shtetit, partitë do të jetë tavani për financimet private. BCZ nuk ka ndonjë element surprizë, thjesht po diskutojmë dhe disa mekanizma të fundit në lidhje me procedurat e përzgjedhjes së anëtarëve. Derisa të shihen plotësisht të hartuara në kodin zgjedhor të garancit që është rënë dakord më 5 qershor, Këshilli do të punojë për të mbyllur dakordsinë e plot teknike. Betejë e opozitës parlamentare u mbyll në Këshillin Politik për të vijuar në parlament. Ne do shkojmë duke propozuar element shtesë sa ka të bëjë me listat e hapura, votën e diasporës, do ngulim këmbë mbi këtë propozim dhe pse jo të shikojmë mundësinë e numërimit elektronik. Partitë politike ignoruan sugjerimet e Këshillit të Evropës për të hequr reklamat politike nga kodi zgjedhor, duke i lejuar edhe në kodin e ri. Në kuvendin e Shqipërisë ka deputet që nuk janë dëgjuar asnjëherë që të flasin. Instituti i Studimeve Politike ka monitoruar kuvendin dhe ka renditur deputetët e mazhorancës të pagojë. Parlamenti aktual i Shqipërisë i ka të dyja ekstremet. Deputetët e opozitës së re, të cilët në fjalimet e tyre kanë prodhuar plot gafa, dhe nga ana tjetër disa deputet të shumicës, që nuk kanë folur asnjëherë duke u kthyer në deputet me mec,
Megjithatë, ata paguhen me dieta dhe rimbursim karburanti për të vetmen merit ngrohjen e karrikeve ku ulen në parlament. Instituti i Studimeve Politike në raportin e monitorimit të kuvendit rendit disa deputet socialist që nuk kanë mbajtur asnjë fjalim në parlament. Andrea Marto, me 0 fjalime në parlament, rezulton në listën e përfituesve të rimbursimit të karburantit në shumën 400.000 lek, përfshi 750.000 lek dieta për muajin prill 2020. Një tjetër deputet socialist, Anduel Gjindi, jo aktiv në parlament, vetëm për prezencë në seancat plenare, është paguar edhe ai 400.000 lek, përfshirë 750.000 lek dieta, po për të njëjtin muaj. E njëjta histori dhe me deputetin Ardit Konomi, paguar 400.000 lek rimbursim karburanti. Artemis Dralo, një tjetër deputete socialiste, thjesht për prezencën e saj në parlament, është paguar 400.000 lek rimbursim karburanti. Pjesë e listës së pagesave për karburant janë edhe Elio Hysko, Ilir Ndraxhi dhe Paulin Stërkaj, krahas të gjithë kolegëve të grupit parlamentar socialist. Një ditë më parë Parlamenti i Shqipërisë i tha Top Channel se këto pagesa janë të justifikuara me ligj. Në një situatë të vështirë pandemie ku shumë shqiptar humbën vendet e punës dhe jetuan vetëm me pagat e luftës të dhëna nga qeveria, deputetët vijuan të gëzojnë privilegjet e tyre, duke marrë dieta dhe para për karburant. Kosova përkujton 21 vjetorin e çlirimit, ndërsa vetëvendosje përkujton ndryshe me një protestë në sheshin qendror të Prishtinës, jo vetëm 21 vjetorin e çlirimit, por edhe 15 vjetorin e krijimit të saj si parti politike. Do të lidhemi tani me Alberta Ashani në Prishtinë. Alberta, të përshëndes, si po shkon protesta e vetëvendosjes? Përshëndetje Monika, ajo tashmë protesta në fakt ka përfunduar para rreth gjysmore pasi ka nisur qysh në ora 17, por ajo çfarë është vërejtur qysh në fillim të këtij tubimi është fakti se është thirrur vetëm himni kombëtar shqiptar dhe jo ai shtetëror. Në fakt kjo gjë karakterizon televizion vetvendosje qysh nga e kaluara, qysh kur kjo parti ka qenë vetëm si lëvizje e më pas edhe si parti politike ku në të tubimet e saj, por edhe thirrjet që bëheshin karshi qytetarëve për të protestuar ndaj ndonjë veprimi të pushtetit apo për negociatat me Serbinë, pra mungonte himni shtetëror i Kosovës. Po ashtu, aktivistët e kësaj partie kanë shpërndar vetëm flamujt kombëtar. Më pastaj ka pasur disa fjalime nga ana e deputetëve dhe anëtarëve të lëvizjes vetvendosje dhe si duket e gjithë kjo sjellje e tyre është bën të mendosh pra se vetvendosja i është rikthyer idealit dhe kauzës së vjetër për bashkim kombëtar. Dhe këtë mbështet edhe fakti për shkak se kryetari i kësaj partie Albin Kurti në fjalimin e tij drejtuar qytetarëve ka bërë të ditur se përveç në Tiranë tashmë lëvizja vetvendosje do ta ketë edhe një seli në Shkup, pra në Maqedoninë Veriore dhe pra përfshirja e tyre do të zgjerohet duke mos qenë vetëm në Prishtinë dhe pritet që megjithëse nuk është thënë në një të ardhme ndoshta të garojnë edhe si subjekt politik nga këto shtete. Në fakt në këtë tubim ka pasur mira qytetarë të cilët janë bërë bashk për të festuar themelimin e lëvizjes vetvendosje, por edhe për të protestuar në anën tjetër pasi thirrjet më të mëdha të tyre kanë qenë duam zgjedhje. Kreu i kësaj partie përveç për zhvillimin dhe rritjen e lëvizjes vetvendosje ka folur edhe për korrupsionin, për sistemin gjyqësor, më falni, dhe shëndetësor, e po ashtu ka bërë thirrje për zgjedhje sa më shpejt, duke thënë se kjo qeveri është ilegale dhe duke bërë të ditur se negociatat kurdo që do të fillojnë, ato do të fillojnë kur brenda Kosovës do të ketë edhe protesta nga ana e qytetarëve, pasi sipas zotit Kurti, qeveria Hoti nuk ka mandat për të bërë zhvilluar negociata me Serbinë. Po ashtu ata kanë thënë se nëse është në plan të bëhet ndryshim territorësh, atëherë këtu do të jenë ata bashkë me aktivistët e tyre për të protestuar çdo ditë ndaj këtij diskutimi i cili tashmë është mohuar jo vetëm nga përfaqësuesit vendor të cilët pritën të jenë pjesë e dialogut me Serbinë, por edhe ata ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Çfarë është vërejtur tjetër është fakti se në këtë tubim, megjithëse u tha se do të respektohet distanca dhe mbajtja e maskave, duke marrë parasysh se kemi afro 400 raste aktive, një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Për më tepër dhe ish ministri i shëndetësisë sot është paraqitur para masës, pa maska
faqja dhe pa dorza, çfarë ka ngritur edhe reagimin e shumë qytetarëve, por edhe shoqërisë civile. Po sigurisht në këtë kohë pandemie kjo është një situatë e rrezikshme për të përballuar sidomos protestat. Alberta Ashani, të falenderoj për këtë raportim mbi zhvillimet më të fundit politike drejt për drejt nga Prishtina. Sot ka një rënje të numrit të prekurve në 24 orë. Nga rreth 300 testime janë zbuluar 31 raste të reja. Por fatkeqësisht një 71 vjeçar nga Durrësi ka humbur jetën. Numri më i madh i të prekurve ka qenë jashtë Tiranës. Pas dite, komiteti i ekspertëve vendosi që të mos ketë kthim mbrapa, ndërsa theksoi se situata është e qëndrueshme. Por nisja e transportit shtyhet edhe me një javë, edhe pse vetë shoqata proteston dhe thotë se nuk rikthehet të hënën. Komiteti vlerëson se kjo rritje e numrit ka ardhur si pasojë e uljes së vigjilencës, e shkujdesjes dhe e mos respektimit të rregullave të distancimit fizik nga qytetarët në aktivitetet e jetës së tyre të përditshme. Komiteti teknik vlerëson se situata është krejtësisht e kontrolluar. Kemi vendosur që të mos ketë kthim mbrapa në strategjinë e rihapjes, por për më shumë siguri kemi vendosur që të shtyhet për të paktën një javë hapja e transportit publik si një shërbim që vlerësohet me një risk shumë të lartë në këtë situatë epidemiologjike. Ecja përpara është në dorën tonë. Ndaj ne nuk mund të sfidojmë rregullat, por vetëm duhet i zbatojmë ato. Duhet të ruajmë njëri tjetrin, duhet të ruajmë të moshuarit, duhet të ruajmë sidomos distancimin fizik. Ish-ministri i Shëndetësisë dhe njëherësh mjek Leonardo Solis thotë se situata e pandemisë në vend u menaxhua mirë. Në një intervistë për Top Channel, Solis thotë se jemi ndër vendet e suksesshme dhe nuk duhet të rikthehemi më në karantinë. Shifrat janë të menaxhueshme, ndërsa në QSUT duhen marrë masat menjëherë, thotë ai në një intervistë me Alma Demiraj. Ju si vlerësoni në këndvështrimin tuaj kjo rritje e numrit të rasteve të prekur nga COVID-19 në Shqipëri, pra një kthim pas, le të themi? Shqipëria, përsa i përket pandemisë të Covidit, klasifikohet në ato vendet të suksesshme. Pra ka pasur një trajtim të suksesshëm dhe shifrat janë shifra të menaxhueshme. Aktualisht në fazën që jemi nuk duhet ulur vigjilenca, por gjithmonë duhet që të edukohen njerëzit dhe secili të kujdeset dhe të zbatoj ato protokolle, që nga spitali deri tek qytetarët të tjerë. Ajo që do thosha për këtë sëmundje është i ka kaluar fazat e të qenit shëndetësore, janë marrë masat të jashtëzakonshme në të gjithë botën dhe kjo është një sëmundje e rëndë sociale, një sëmundje e rëndë ekonomike, një sëmundje e rëndë politike. Dhe pastaj është kthyer në shëndetësore, po të nisë sipas hierarkisë. Janë shifra të menaxhueshme, boll t'ju kujtoj që në Shqipëri në një ditë të zakonshme vdesin 60 persona dhe këto 4 muaj ka vdekur 35 persona. Pra është një shifër totalisht e menaxhuar mirë, e menaxhueshme, por nuk do të thosha që ka vend për vetëkënaqësi. Do të thosha që qeveria kur nuk duhet të kthehet më prapa me ato izolimet e jashtëzakonshme me restriksionet, sepse është më i rëndë hipermasat që mund të marrë me izolimin dhe me varfërinë që mund të sjellë se sa vetë sëmundja. Ndërkohë kemi një problem që është kthyer në shqetësim tek të gjithë, pasi qendra spitalore universitare, të gjitha shërbimet pothuajse janë prekur nga virusi, pra është ndërruar në një vatër infeksioni. Në këndvështrimin tuaj si e shikoni këtë fakt? Duhet të ndodhte kjo gjë? Mjekët janë gjithmonë më të rrezikuar, drejtoria duhet të marrë të gjitha masat për veshje speciale, si zbatonin një për një të gjitha këto pika. Nuk duhet ulur vigjilenca sepse atëre kur nuk e pret bën hap prapa. Ka një lloj relaksi, gjë që nuk duhet të ndodhte. Ka një lloj shpërqendrimi, një lloj lodhje nga tensionimi, si ajo susta që kanë qenë të tendosur, por thash, duhet të fitojmë shprehi normale që ne ta zbatojmë afatgjatë dhe duhet të përgatitemi afatgjatë. Është një betejë që nuk është fituar, është një betejë që do zgjas, por do mësohemi që të jetojmë me këtë sepse mbas edhe vaksina mund të mos dalë asnjëherë dhe ne nuk do strukemi më si miqt, por ne do marrim masa për distancimin fizik dhe të gjitha masat e tjera për të mbrojtur veten tonë, për të mbrojtur fëmijët tanë, për të mbrojtur gjyshrit tanë, brezin e tretë dhe për të mbrojtur pacientët.
Një 40 vjeçar u ekzekutua dje në mbrëmje brenda automjetit të tij te komuna e Parisit në Tiranë. Viktima Hekuran Billa nga Kuksi, i dënuar më parë për vrasje në Angli, por që ishte ekstraduar në Shqipëri për të vuajtur dënimin, ishte liruar para kohe nga gjykatat shqiptare. Kolegi Anila Hoxha do të na tregojë tani se si i dënuari për vrasje në Angli ishte liruar nga burgu nga gjykata shqiptare. Viktima e atentatit të mbrëmjes së kaluar, Hekuran Billa, një i dënuar për vrasje dhe plagosje të 3 fisht në Britaninë e Madhe, e kishte lënë burgun mbas krave në Shqipëri në datën 23 shkurt 2019, duke shfrytzuar një sër gjykatash në vend, të cilat konvertuan dënimin me 32 vite burgim të shpallur nga drejtësia britanike, thënë ndryshe si dënim i përjetshëm plotësues në vetëm 25 vite burgim. Por gjykata që i dha përfundimisht lirin Billës është gjykata e Krujës, e cila e konvertoi dënimin me 25 vite burgim në dënim me kusht. Vendimi u shpall nga gjyqtarja Enkelejta Hoxha, që vlerësoi se 40 vjeçarit të dënuar me 32 vite burg nga drejtësia britanike i kishin mbetur vetëm 5 vite burgim. Në muajin shkurt, gjykata vlerësoi se Billa kishte qëndruar në qeli 19 vite, ndonse vrasja që ai kreu në një lokal ndodhi në tetor 2006, ndërsa arrestimi i tij u krye në Danimark në vitin 2007. Gjykata në vendimin që Top Channel disponon urdhëron shërbim prove për Hekuran Billën për 5 vitet e ardhshme, me kushtin që ai të rehabilitohej. Gjykata mori parasysh pretendimin e të burgosurit, që këmbguli se prindrit e tij ishin të moshuar dhe jetonin vetëm. Provat që bindën gjykatën lidhen drejt për drejt me një sër shkresash dhe raportesh mjekësore, që vërtetonin se prindrit e Billës ishin në gjendje jo të mirë shëndetësore, si dhe një kontratë pune që garantonte dhe premtonte se i dënuari kishte siguruar një vend pune si korrier në një studio ligjore në kryeqytet. Këto dokumente nuk u kontrolluan asnjëherë dhe as u verifikuan, ashtu si dhe dënimi me kusht i 40 vjeçarit. Njëkohësisht një tjetër gjykatë më herët kishte dhënë kontributin e saj për të afruar drejt lirisë 40 vjeçarin Billa. Siç rezulton nga dokumentat, pasi Billa kreu krimin në Britani në vitin 2006, në korrik 2013, Ministria e Drejtësisë nisi procedurat për ekstradimin e tij. Më pas, dënimi i drejtësisë britanike zbriti në 25 vite burgim në Shqipëri, nga 32 që kishte dhënë Britania e Madhe. Inspektoriati i lartë i drejtësisë njoftoi se ka nisur verifikimet për të zbuluar se si Hekuran Billës ju njohën vetëm 25 vite burgim, e se si më pas edhe ky dënim zbriti në 5 vite burgim me kusht. Për Top Channel, Anila Hoxha. Presidenti Amerikan Donald Trump ka premtuar se administrata e tij do të bëjë përpjekje intensive për zhvillimin ekonomik në komunitetet me pakica. Komentet e tij bëhen pas disa javë protestash që janë kthyer shpesh në trazierat civile në vend. Por çfarë konkretisht propozon presidenti? Detajet i sjell kolegu ynë i Zërit të Amerikës në Washington, Ilir Ikonomi. Mirëmbrëma Ilir, atëherë cilat janë propozimet? Përshëndetje Monika, është një plan zhvillimi që sipas shtëpisë bardhë synon të sjellë siguri në këto komunitete, sidomos në ato afrikano-amerikane, synon të sjellë shanse zhvillimi, si dhe dinjitet. Ideja është se pa një zhvillim, pa një investim më të madh në këto komunitete, problemet nuk do të zgjidhen dot. Gjithashtu presidenti parashikon të nënshkruajë një urdhër ekzekutiv ku kërkohet nga policia që të zbatojë ose të plotësojë standardet më të larta për sa i përket përdorimit të forcës, sepse kjo ishte, siç dihet, edhe shkëndija që u dha hovë protestave. Presidenti po ndjek një linjë më të ekuilibruar në analizën e tij të protestave. Dje për shembull ai ishte në një kish në Dallas të Teksasit ku tha se duhet konfrontuar racizmi dhe paragjykimet kudo që të shfaqen, por tha gjithashtu se nuk mund t'i shërojmë dot plagët duke etiketuar në mënyrë të padrejtë si racist miliona amerikanë të ndershëm. Ai përsëriti nevojën që forcat e rendit të mbajnë kontrollin në rrugë gjatë protestave, komente që janë pritur me kritika aty këtu. Theksoi disa herë se pezullimi ose shpërbërja e departamenteve të policisë nuk mund të lejohet, siç ka qenë rasti këto ditë në një zonë qendrore të qytetit Seattle, të shtetit veriperëndimor të Washingtonit, jo kryeqyteti Washington, ku departamenti i policisë nuk funksionon dhe zona është marrë nën kontroll nga protestuesit.
Gjithashtu ai minimizoi atë që quhet brutalitet policor kundër personave me ngjyrë, duke thënë se pjesa më e madhe e policëve janë të mirë, por siç u shpreh ai, gjithmonë ka ndonjë moll të prishur kudo që të shkosh. Ndryshe shikojnë demokratët çështjen, rivali i presidentit Trump, ishën presidenti Joe Biden, tha se presidenti po i shmanget një diskutimi kuptim plot për racizmin sistematik dhe për brutalitetin e policisë, si që shprej. Qartë. Ilir, në shumë shtete amerikane po vjet re një rritje e rasteve të reja me koronavirus në 2 javët e fundit. Sa serioz është shqetësimi? Po, zyrtarët e shëndetësisë kanë paralajmëruar se koronavirusi vazhdon të jetë problem, madje frika është se mund të jemi përpara një vale të dytë të virusit. Arsyeja kryesore për hapjes dihet është lehtësimi i kufizimit në të gjithë vendin, i kufizimeve, i mbylljeve në shtëpi në të gjithë vendin, relaksimi, si dhe hapja e ekonomisë. Shtetet e Bashkuara kanë mbi 2 milion të infektuar që nga fillimi i pandemisë dhe janë mbi 113.000 të vdekur, një shifër që mund të arrijë në 200.000 deri në muajin shtator. Sipas disa ekspertëve të paktën. Ekspertët po vëzhgojnë për të parë se çfarë do të ndodhë javën tjetër ose 2 javët e ardhshme, pra nëse do të ndihet efekti i protestave masive në hapjen e mëtejshme të virusit. Ilir, unë falenderoj për këto zhvillime më të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Java e modës në Londër këtë vit është ndryshe për shkak të pandemisë. Pas filat në pasarel, koleksionet prezantohen përmes videove. Java e modës në Londër u hap të premten për pas filata në pasarela për shkak të pandemisë së koronavirusit që po bën që të rimendohet eventi sezonal dhe të rishpiket e gjithë industria. Përveç formatit 100% digital, kjo javë mode që zakonisht i dedikohet koleksioneve për meshkuj, do të përzjejë edhe gjinit, një inovacion ky që do të vazhdojë edhe pas pandemisë. Për të parën herë që kur u konceptua në 1983, nuk do të ketë model që të prezantojnë koleksionet e reja përpara turmave në eventin që mbahet zakonisht 2 herë në vit. Në vend të tyre, disa stilistë do të prezantojnë koleksionet e tyre pranë ver 2021 përmes videove. Gjithçka do të postohet online, përfshirë intervistat me stilistët. Pandemia globale po godet rënd modën britanike me 73% të kompanive në industri që po raportojnë anullime porosish. Në këtë industri janë të punësuar rreth 900.000 vetë dhe ajo kontribuon me 38 miliardë euro në produktin e brendshëm brut të vendit. Edhe para pandemisë, sektori ishte i shqetësuar për pasojat e mundshme negative të Brexitit në atë që është një industri luksi ndërkombëtare. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më përpafshim.